Përshëndetje të nderuar teleshikues të emisionit Kafe Ëndrën. Sonte në Kafe Ëndrën do keni mundësi të ndiqni një intervistë ekskluzive me tashmë të njohurën Juliana Nura. Do të flasim për femrat, për strategjitë se si të jemi të suksesshëm dhe si të kapim ëndrat tona. Për më shumë, e ndjekim intervistën. Juli, është nder dhe knasit kemi pjesë emisionit. Faleminderit që pranuat ftesën. Shumë është knasia ime, mi u gjetë juve midis Ferizojit dhe akoma mi se mi vizitu krejt vendet e Kosovës. E vërtet. Më marrë qytete dhe më njofës me popullatën tonë, më njofës me njerë, me çdo lloj moshe dhe me kuptu pak hallat e tyre. Mund themi mirë dhe në Ferizaj, edhe nga ti do doja një përshtypje të parë për qytetin Ferizaj. Gjeja po që umron sy, ishte xhamia dhe kisha një obor. E vërtet. Që unë jam shumë pro, çdo fes, çdo do të thot pa marr parasysh çfarë seksualiteti, çfarë feje, çfarë komësie, çfarë gjinie je, për mua çdo njerëz ka vlerë, çdo gjë ka vlerë. E vërtet. Sepse ajo mbron sy edhe u krenova që na mund me kon dorta vetëm qytet në botë që i ka kishë edhe xhamin i në borë. Kështu që është një veçantë në vetë, mund të themi. Kishte shumë gjëra në Ferizaj shumë bukura, por shive që është ndërtuar shumë mirë, sheshi që ka shumë i pastër, shumë i bukur, njerëz që ka shumë buzëqeshur, pas ka shumë gjëra të bukura këtu. Faleminderit, mund të themi për këtë përshtypjen tënde. Do të diskutojmë shumë gjëra, edhe besoj kemi çfarë të diskutojmë me gjithë rrugtimet e tua, por le të ndalemi tek fillimet e tua. Fillimet e tua ja vlen të ceket që s'kan filluar me Big Brother. Jo. Ti ke qenë në kamera dhe në kohën adoleshencës, edhe ma e vogël që në fëmijëri, kështu që a mund të na tregosh, mund të themi fillimet e tua me kamera, mund të themi daljet e tua publike në televizion, sa ka ndikuar ato në plotësimin tënd si person, edhe mund të themi në rritjen tënde profesionale. Atëherë ju e dini që unë jam rrit pothuajse lind në Finland, një shtet ku janë ke Biondina, sy kaltër, unë isha sikur një lule ndryshe nga këtë lulet ndryshe. E vërtet. Edhe kjo ishte diçka shumë interesant për popullin finlandez dhe kjo erë si mundësi që u bona modele në moshë shumë vogël dhe normal që unë kam përdor për reklama, marketing, gazeta, e qështu me radhë. Pasaj kur i bona moshë 15 vjeqe, babi im, faktin babi më fola për këtë gjë, ta përdojnë me morë pjesë në misë diaspora. Wow. Unë isha 15 vjeqe, do të unë mendoj që akuma s'kam qenë e formuar si si sot, normal, kuptohet sa atëherë kam qenë gjysa vjetë sa jam sot, edhe vendosa me morë pjesë në misë diaspora dhe fitova, po unë vetëm për një arsye ka marrë pjesë në Big Brother, jo po Miss Diaspora. Unë kam qenë një vajzë zëshkane dhe kam pat shumë vetulla dhe këto vetullat këtu kam, i kam pat kapun. Dhe tash finlandezë unë bullizojshin shumë se unë të ishin majmun, se kisha vetullat e trasha. Dhe vetëm arsye për mi hjek vetullat ishte me mor leje për babit me hi në mis diaspora dhe me mi hjek vetlat. Wow. Dhe për vetla hina edhe fitova. Do të kur nuk i djetë që ka fitan. Kështu që ja vlen të seke që e ke këthyër, mund temi, ndoshta të bullizimin e vogël e ke këthyër në forcë. Dhe ja po nxjerrim një mesaj, mund temi. Është shumë mesaj i forcë, sepse do të të jo vetën të mis diaspora, po dhe në mis Finlanda këmë cek se si është më rrit një vojsh ndryshe nga të tjera që janë duke ndryshe dhe vim për një familje që ndoshta Finlanda njife që ekonomia e Finlandës është tjetër një nivel, e vërtet, standardet e tjera. Po sa qëresht, për ne fëmijët e shqiptarve që kena shku shumë të varfër në shtetet diasporës, se që familia ime ka shku me 20 vezet zime në Finland, dhe unë kanë duft me punu që kam qenë në moshë 8 vjeqe, 9 vjeqe, duke më rrjedhë bronica në përmolje të Finlandës, edhe duke i shitur ato në treg. Se kjo është një mesaj se zban më nëllë kur për më arrit atë që atë donë, edhe ajo kom vish motivim për mu, për me kon kjo grusa dhe fort edhe pandalshme, do të thote pandalshme për popullin, për ato temat që unë i kam ofër zemrës, se posa shrisht për kauzën e gruas, sepse ka gjë mami që me motivu plët vajza të reja në Kosovë që edhe ti mërësh me adol, ti mërësh me kon gjuri tjetër, ose pse gjuri tjetër, ose kush do që t'jesh, bëjë me mirja vetës. Ja vlen të ceket që mund themi ne gjulin në të gjitha sfera dhe aspektet e saj e kemi njohur në Big Brother VIP Kosova, edhe mund themi të kemi njohur në të gjitha dimensionet, si në gatim, si në debate, si në karakter, kështu që mund themi kjo ka qenë një plus që ne të njohim gra të forta, vajza të forta që dëshmojnë që gjithçka është e mundur dhe asgjë nuk është e pamundur. Asgjë nuk është e pamundur. Do të thotë Big Brother është një format që jep mundësi popullit me pa
posa qërish kur është VIP Big Brother, se janë dy loj Big Brotheri, po kjo të VIP-at, se me po që si kemi në... Se na mendojnë që VIP-at janë një nivel ma i lartë, nuk janë. Jemi kritë thjesht, si që jemi populli thjesht, edhe ne jemi pjesë e tyre. Edhe unë mendoj që... Un kam dosht me tregu vërtet çka do të thonë rritur e lindur në diaspor, me kon shqiptare, me zemrë, me çdo çelizë që mrrë gjak shqiptar, edhe me tregu që tradita nuk bën mi harru, vlerat nuk bën mi harru, mi kthyn trend pitet, për çdo u bënën het pitet e xhulit, mi kthyn trend respekti, krenaria, lumturia, pozitiviteti, respekti, për të përcjell. Do të thotë na kena po traditën shqiptar gjithë kena prit edhe kena përcjell, e kena kultivuar. E keni kultivuar, kështu që akoma mirë se me tregu katër muaj që aton, sepse njeriu mundet me gjeni 2 orë, maksimum 2 javë me një fasad me dal para kamerave. Por ju, po ju 4 muaj, 4 muaj, e vërtet. Kështu që ajo e vërtet ta del në shesh. Unë gjithmonë i thesha dha tyve ato mrena, thesha. Nëse ti je që ky, ti je që ky dhe jashtë, mos më gënje mua që vetëm për Big Brother je duke bër këtë lojë, se nuk je. Se ti 2 javë bën një lojë, edhe ku bëhet loja të vogla. Po çaj karakter je. Edhe jam shumë e lumtur që populli shqiptar e ka mikprit karakterin tëm, personalitetin tëm dhe Xhulin e dojnë shumë. Edhe po shifet çdo ditë sa shumë mesazhe, sa shumë dashni më japni. Ju dur shumë. Ja vlen të ceket që domethën, nemi mundësuar të kemi në shtëpi tona, ka qenë një mundësi shumë e mirë të kemi në shtëpi tona, kështu që jemi mësuar mund të themi me atë karakterin të fort, edhe e besoj shumë faktin që ka motivuar, edhe i ka dhënë fort shumë grave, shumë femrave, ja vlen të cekë që femrat kanë një vlerë të jashtëzakonshme, janë qenja më e bukur që buron dhe frymon mbi planetin tonë. Nuk mendoj që është do të vetëm e bukra. E vërtet. Gruaja është themeli i shtetit, çdo shtetit. Është epiqendra e botës. Është gjithçka që frymëzon gruaja, është vetë jetë. Ajo vetë bën jetën këtë botë. Ajo është që ajo sjell jetë. Ajo sjell jetë. Edhe në fund gruaja është aq e shajtë, edhe me kuptuar çdo grua vlerën e vet, do të nuk kishim marrë deri te vetvrasja, te përdhunimet, te shumë gjëra negative. Dhe kjo ka qenë pse unë kum hyj Big Brother dhe kum fol për këtë temë, sepse për mua është shumë e rëndësishme. Mi tregu atyve vajzave mbrapa ekranit që po na ndjekin me thon, po Xhulia ka dal, pse kanë shantazu. Po edhe un kam ia dal. Edhe kur kum dal pe Big Brotherit, do thot po mushën syt me lot. Do të ishin qindra mira mesazhe, do thot, që më kishin thon Xhul, un ke jap dashni, un ke jap motivim. Xhul për sepse ta kum dëgju historinë tonë, un nuk ndosh me vrovete. Do thot çaq emocioni i madh, çaq dashni ku mor, që thësha o Zot, gjej më të mirën që kum bëj kum tregu historinë tënde. Edhe unë nuk krenu me historin tam se qaj unë ka bosot kush jam. Dhe unë nuk isha kon kja fort që se unë këshindoha ato të këshia. Dhe në qofë se vajzat sot shqiptaret, ku do që janë, që mendojnë që unë nuk kam ardhëmëri, ose unë nuk kam lumturi në të ardhëmën, ose unë kam u paragjiku për njerëzve. Who gives a shit? Sa është jeta jote, më falë për fjalin që e thash porzit, po nuk ka gjë më bukur se ti me dosh vetën dhe me jetu jetën tone. Të ke fundit, kush po të paragjikon, një njerë që s'ka tru. Sa ata njerëzve që kanë vlerë, po mendoj kapacitet runor, ata nuk paragjikojnë. E vërtet. Kështu që paragjikimet duhet i kthejmë në forcë, edhe kjo është ideja. Gjithë edhe për mua kon shumë e rëndësishme jo vetëm vajzat edhe gratë që jam motivu, po jam motivu shumë njerëz për shkak që kanë pot smundja të rënda, kanceri që theshin ju mbjodh me kimoterapi dhe kur të kum pas tashun ke luftu ti për 4 muaj Big Brother. Ne ta bëjmë edhe unë. Theshë që gjurje ka bënë muaj më ia bë. Edhe unë muaj më ia dal, edhe kështu që kjo ka qenë për mua ndoshta gjëja më me vlerë që se për mu Big Brotheri nuk ka qenë vetëm lojë, për mu ka qenë Big Brotheri realitet e çdo ditë që shqiptarët jetojnë. Dalim tek fitnesi. Hajde. Xhulin e kemi njohur edhe në sferën e fitnesit, në ushtrime, mund themi në atë disiplinën trupore, kështu që është cekur edhe vazhdon të ceket që fitnesi nuk është thjesht ushtrime, ja. Është disiplinë, është mund themi vullnet, është motivim pa. Për të bërë gjëra akoma dhe më të mëdha. Mund themi që fitnesi është një ulidhse që njeriu të jetë i fortë, jo vetëm në aparencë dhe në dukje, por edhe me ndërresht. Ja. Kështu që besoj që e ke ndërsjellur karakterin e fortë me ushtrimet që ke bërë, sa ka ndikuar ato? Unë nuk isha kon ky karakter i fortë pa fitness. Unë do të thotë momentet më të vështira jetës tam 2010-ën që e ceki shpesher kur jam shantazu me një video intime që do të disha që me bo, 3 ditë s'kam qenë as në tokë, as në qilë, sepse thesha para gjykimet, familja, ke këto gjërat. Por mos me konkon gjemë, unë me qu tega, me re boxin, unë ndoshta nuk isha konka që e forë. Për mu, fitnessi është
me mësu disiplinën, do të një njeri, kur e mëson disiplinën, e mëson punën, e mëson respektin ndaj vetes, e mëson respektin për shoqërinë tonë, e mëson çfarë do të thon vlera jote. Disiplina është mënyra më e shejt e dashnisë ndaj vetes. Kur ti ke mësu disiplinën, e ke mësu çfarë do të thon dashnia ndaj vetes, dashnia ndaj njerëzve tu, edhe shoqërisë tonë. Dhe nuk ka gjë më mirë se më ia fillu me fitness, se fitnessi nuk është vetëm trup, po shëndeti mendor. E shëndeti mendor sot po vujna, s'po tham 100%, po 99% njerëzve vujnë për shëndetin mendor, sepse është një dua është shumë gjë e rëndësishme me kuptuar që vlera e njerëzit fillon nga mendja. Është shëndeti mendor, shëndeti emocional, shëndeti fizik, edhe normal tani vjen edhe shëndeti financiar që ja kum çit në term tre, sepse pa financa sot pa kon e punësuar, do të thotë një bazë ekonomike, liria financave është gjëja themeli i një gruas të lirë e pavarur. E ke cekur që gra duhet jenë të pavarura, sepse një grua e pavarur është forcë, edhe jo thjesht forcë, po është më shumë se forcë, kështu që si të bëhen gra dhe femra të pavarura, si t'i kapin ato ëndrat e tyre, si të shtrojnë në rrugën drejt suksesit, sepse rruga nuk është e gatshme, ne duhet gjejmë mundësinë dhe forcën që ta shtrojmë këtë rrugë dhe të ecim drejt asaj rruge. Kështu që si t'i kapin femrat ëndrat e tyre, si të bëhen gra të forta dhe të pavarura. Pra, pyetje shumë e rëndësishme, shumë rrallë ma bëjnë këtë pyetje. Gazetar, kështë që po të përgëzoj për këto pytje ka qëtë mira, dhe që nke shumë e rejnë mosh, kështë që po më bëhe qefi që kina vojza si tema spari. E dyta, qysh mu bëhet sukseshëm? Unë gjithë mund i thamë shdo klientit ose shdo njëri që më pytë mu, qysh mu bëhet si te? Ti du të me ditë arsujem pëse po egziston të kitë botë. Për qka, kush jetë te? Ti du të me ditë mas pari kush jetë te, qka dënë ti për jetës? Dhe qka është purpose, tojnë anglesht. Anglezët thonë, you have to know your purpose. Do të me ditë arsyen e mbi jetesës tonë në këtë botë. Qëllimet. Qëllimen. Për shumë, unë e di qëllimin tënë që unë e kam kauzën e gruas. Dhe kjo është ajo që unë marë frymë, shdo minur, shdo menjës, shdo mbromje, para se me shku me flajt, me ndoj qysh me bo këtë 7-10 mirë për vojzat, për gratë. Me jam mundësu punësimin, shëndetin fizik, emocional, financiaret e tjerë. E gjeja por, pika por është hopi vogël. Hopi vogël është kush jeti. Hopi dytë është qka dënë ti. Hopi tretë është ku përdo në ti me po vetën. Do të dhëtë me pot qëllime dhe dhëtë me pot një agendë. Agenda është për shumë sot jena 2024-ën. Unë e 2023-ën du me po qiton, planet, shkruaj. Se nëse një kivish mendje nuk bohen realite, do të mi shkru. Unë për një vjetë du me kry shkollën, për dy vjetë du me punëcu, për tri vjetë du me pot kaqë shumë lekë në konto, për 5 vjetë du me ja fillu biznesin, për 6 vjetë du me bo biznesin të sukseshëm. Po mon e men, suksesi nuk vjen pa rëzime, se qajo rëzim, ose qajo që tek për toke jeta, qajo të bënd të matë fort. Edhe si business owner, edhe si në jetën personale, si në jetën të punës, si gjdo aspekt, do të me potë rëzime për me kone fort. Edhe në kom potë shumë gjëra negative që më ka ndodhë njetë, që këmë thonë që është mu që u prapë. Po që, u qova, që është ma shumë rëzohesh, që është ma i fort bohesh. Dalim tek ligji i tërheqës, a veson gjulli në ligjin e tërheqës, e ke cegur edhe më herë që ke pasur një list ku ke shkruar gjithë dëshirat e tua, edhe mund themi brenda një periudhe kohore gjitha dëshirat e tua janë bërë realitet. Se dita që kam mërë që kje pytje, unë e kam... Ja që është spontane. Shdo vjetë, unë e kam librat e mija, që e shkuj synimet e mija. Unë e kam edhe një liber tjetër që është 600 faqe, që kam qenë, ndoshta klasën e porë kër e kam bërë atë liber, edhe akoma e kam, dhe tot, sot jam 35, atëheri më konë 7 vjeqe, dhe tot me matematik, këtë gjatë, e kom po të qatë liber, edhe shdo vjetë qatë liber i shkruj, qka janë arritjet e mija për këtë vjetë, qka dëshiroj, edhe qysh kam me punu për ato. Nuk është e letë, e vërtej, por do të me potë synime, do të me potë këmbë ngullësi, dhe do të me potë disiplinë. Disiplina, si që thash, është forma me bukur e dashnisë ndaj vetës edhe shoqërisë tone. Kitë liber shdo me njëzë e hopi, si sot, unë i kam këtë të shkru me krejtë, kam biznesin, e kam të shkru me, kanë ka me taku, qësh ka me taku, që ka me pagu, dhe ku në sora ka mu taku me njëzë. Dhe unë falë se kam shkrimin pak si doktor Reshe, po kjo është që unë e bëj shdo det. Do të pa libro nuk dole për shpi, se nuk di ka janë. E vërtet. Ose që monin telefon, ose monin libro, se libro nuk kup. Njerës të dashur, duhet të besojmë tek ligji tërheqës, sepse nëse besojmë tek ëndrat dhe synimet dhe shkruajmë ato,
universi tërheq gjërat, kështu që gjithçka që shkruhet mund të realizohet. Për shembull, çdo vit kur përfundon viti, në 10 orë unë i shkruaj për vitin 2024 ose 2025, do të thotë një vit më herët. Planifikimin. Planifikimin e vitit të ardhshëm, e shkruaj çka po du, më ndërisht u rrit. Se njeriu gjithmonë do të më punu me vetveten. Cilat janë ato projekte që unë du mi qu dhe në fund ose mi afilu ato projekte. So financiarisht du mu fuqizu. So emocionalisht du mu rritë si person, sepse emocionalisht nuk rritësh pa kuptu njëherë ku i ki gabimet e tua. Për shumë, unë jam një person që jam shumë e shpejt, e shpejtja nuk e kuptoj pëse njerëzit tjerë janë shumë të ka dalëshëm. Ka jetë du mi full vetës për shumë ka dole, jepe apësiren sa ata janë ndryshe, na janë ndryshe, dhe kjo është bukuria e botës, janë ndryshe. Do të thotë me mësu me vetën, me mësu për vetën, dhe me mësu për shoqërinë, është gjë shumë e bukur. Kështu që ja vlen të cekë që edhe gratë dhe femrat mund të jenë të ndryshme, por kjo nuk i bën ato të këqija ose më të mira, i bën njerëz të bukur. E vërtet. Kështu që përveç të gjithave, hajde bëna një foto, më fal zemra vesh një. Hajde bëna një foto. Hajde më fal zemra se po. Çish kam. Hajde bëna një foto. Përshë që dhe ti një grua sukseshme. Hajde zamër, sukses e shpirt, ishte knatësi. Falim derit. Vazhdojmë bisedën edhe mund të themi që e shikojmë që brenda qytetit Feriza, jo vetëm në qytetin Feriza, kemi mjaft adhurues. Shumë. Sidomos gratë të forta, gratë të sukseshme, kështu që kjo është një hap, mund të themi. Unë mendoj që nëse këshiru më gjishta popullin e Kosovës, pse popullin shqiptar, ne kemi ma shumë në për rajone qytetëse edhe katune gra që janë motivu, që e kanë gjithë një gjullë të vogël mrena vetës dhe kjo ka qenë arsia pëse i kanë dosht atë shumë gjullin. Edhe unë jam shumë e lumtur që ku mujtë mi motivu ato gra që jashtë nashta janë e për katune, që zgudrojnë me thonë amrin e vetë ose nuk e din që është me bërti drejtate verës, nuk e din. Dhe për mu kjo ka qenë shumë e rëndësishme që kur ulsha në koltukun e Big Brotherit ato dhe ulsha drejtë dhe ma drejtësit ta, ma posturën e fort do isha mi tërgu grave fuqi. Po jo dërgoj për televizionit në shpia të juve dashni, respekt dhe merë në i pik gjurit merë në jo. Fuqizonu. Ja ku dalim këtu edhe tek aparenca. Po themi që sa do i fuqishëm të jesh në punë dhe ku do në të gjitha sferat, po të mos jesh i fort edhe në aparencë, mund themi edhe nga sytë duhet të shprehet forca, duhet të shprehet vullneti për punën. Kështu që sa ndikon aparenca, mund themi, në qëndrimin tënd, sepse edhe në televizion të kemi thënë të drejtë, edhe e drejtë ke qenë edhe tek loja, kështu që ja ku e bëjmë gërshëtimen. Atëherë aparenca, unë gjithmonë tham bukuria e njerëzit nuk lumë shumë punë, lumë punë sepse të apër shumë a shumë dyrë, kur është një person i mirë për shikim, për sytë e njerëzve. Por, njeriu që rrën drejt, njeriu që ka një posturë të fortë, tregon disiplinë vete. Do të thotë kur ai person për një vit shkon në gjim, qohet pas mëngjes seone, shkoj në gjim edhe kur njerëzit shoshnia jam flajnë, e kënaqen deri në 8, unë vi që kum kry gjysën e ditës. Unë shkum fitnes, kum bë planin ditor, kum hangër mëngjes, jam vesh, jam rrugullu, jam gati për një ditë të suksesshme. Suksesi kot nuk kanë thon pleqt. Mëngjesi i ha shumë tregon sa i suksesshëm. Është vërtet. Kështu që unë mendoj që është shumë e rëndësishme. Edhe dita e mirë shihet që në mëngjes. Kështu që është shumë e rëndësishme se kur i shoh, unë i dalloj njerëz zakonisht ata që ecin drejt, ata që kanë një posturë të fortë, unë i shoh që ata kanë respekt ndaj vetes. Kur ata kanë respekt ndaj disiplinës që kanë gjetë vetën, ata kanë respekt edhe për shoqëri. Ata janë suksesshëm edhe për punë që e bojnë. Ata janë suksesshëm edhe në sfera tjera të jetës. Edhe kjo do me thonë disiplina. Disiplina, dashnis, respektit, vlerës. Emisioni quhet Kape Ëndrën. Kape Ëndrën. Kape Ëndrën. Së në kam kap, për ti a ke kap. E shumë rëndësishme. Kështu që besoj që a mund të nga tregosh disa teknika të realizimit të ëndrave, si ti kapim ato? Atëherë, gjeja parë, pikës pari, është me blini tabelet bardhë në shpetane dhe mi shkru me të madhe, ëndra ime. Ëndra me të vetëm ëndër, që ose nuk e bënë realitet ti, ti kush përna shikon tani. Atër unë e shkru i zakonisht pikë pari, që dhe është pjesa por që unë du të me bësh të ëndër realitet. Me konë e kuptushme se qka duhet ti me bë për me kopë qatë ëndër. Sakrificat e tua, a është mu zgju herët me shku në gjem, apo është ajo mu shkollu, apo është ajo puna, apo është me punu dy punat për me rujtë rrugën tjetër, që ti me bosh atë biznis mas një viti. Qka do që t'jetë? Qka do që t'jetë? Po ti duhesh me qitë në letër, ose në wallpaper, ose se unë që kam whiteboard,
që thohet anglisht whiteboard, por nuk e di shqiptisht. Tabele bard. Tabele bard ku shkruhet nishi, dyshi, treshi, edhe i rëndit të gjitha dhe pastaj i thu vetes, "Ok, ku jam?" Hapi më i pari është shumë i rëndësishëm, sepse çato ja fillon ondra jote. Po nuk e bëre çat hapin e parë, s'kemi bërë ato hopat e 100 që duhet masanime. Shkolla e parë thonë që është më e vështira, është më e vështirë hapi i parë. Pastaj të tjera vijnë hap pas hapi. Çashtu është. Gjithashtu ja vlen të ceket që mund themi limoni duhet bëhet limonadë. Po. Limoni duhet i shtojmë sheqer, duhet i shtojmë ujë që të bëhet i pishëm, edhe ta përdorim për mirë. Kështu që mund themi atë dhimbjen që kanë gocat, vajzat, femrat, duhet ta dinë që nga limoni ta kthejnë në limonadë dhe ta përdorim për mirë. Ka për ëndrrën. Kjo është arsyeja, do thotë që gjithçka që të jep, si sot ilumizot na ka fol një ditë bukur. E vërtet me dije. Do të del jashtë, bëni ecje, ajo shëndeti mendor. Unë gjithmonë i kam 3 pika. Çdo ditë kur zgjona me ngjasë i mendoj diçka po du për trupin tëm, diçka po du me bë për shëndetin tëm, mendor dhe shëndetin fizik. Fizikun e kam fitnesin, për shëndetin mendor e kam librën ose diçka që unë e fillova në libër dhe jam në botë tjetër, dhe për shpirtin e bëj zakonisht ecjen, dal me njerëz dashur që shpirti jam un flan ato. Do të gjithmonë çdo ditë më bë 3 gjëra që janë shumë të rëndësishme. Ta mbushim mendjen me pozitivitet. Pa. Kjo është ideja. Gjithë. Dalim edhe tek pitet e Xhulit. Po, ma nuk jam metën asnjë si pruna me veti. Pa me rak. Po i shkepum në për shesh. Pitet e Xhulit mund të themi janë bërë virale, mund ta quajmë, nga që ti gjatë periudhës tënde dhe qëndrimit tënd në Big Brother. Hajde shpejt, hajde shpejt. Hajde vish një minutë. Hiç pa me rak. Hajde bëna një foto shpejt. Hajde. Hajde Maria dhe në shkrimi. Hajde. Ama në shkrimi. Hajde të vetë ta japim në shkrimin. U dosh me fikë. Çu çu kemnin? Dores. Dores? Dores. Çi kjo lapë nuk po të punon që e marë lopësin tëmë, se mu unë gjithmonë kam lopë sa me vete. Më stani, qëra, qështë. Te dua shumë, po ta shkruj këto, te dua, dhe ta kesh kujtim, atëherë kur zohesh për jetës, të kesh vëmendje që kemi hyp përsëri ato ku dëm të sukses e zamër. Hajde shpirë, hajde bëjna. Hajde në gjithë zamër, zamër, hajde shpirë. Shimi, kalim shqit njërë. Bedem të pitet e gjurit. Po, pitet e gjurit janë bo hit, virale, ja, virale. Sepse, për mua ka qenë shumë esencë edhe rëndësishme, se kur jo në fund Big Brother i patatone dhe prindit tem. Po du me rikëthy, traditat vlerat shqiptare në Big Brother. Pse? Sepse ti kur mundohesh me po, mu bë dikushi kur si kërkushi, kur si din vlerat e tua bazike që është tradita jote, vlera jote e shoqërisë tonë, sepse na jena shqiptar, na kena traditat pitet. Po, e se duhet ta mbajmë atë, edhe të jetë unike. Si për shembull shqiptarët nuk kanë paja, pajat e kanë, pajen e kanë spanjollët, pizzat i kanë italianët. Do të na duhet me patentu pitet sepse është tradite jonja, dhe unë këmë doshë me këty traditat tona, pitet e Xhulit, dhe jem bo vlerë, e vërtet, unë mendoj vlerë e shqiptare, vlerë e kumbit tonë, dhe e këmë patentu pitet e Xhulit, dhe se shpejti hafen ne cërë dhe nësajnë galën pitet e Xhulit. Kështu që... Në vetë në Kosovë. Do kenë rastin që të gjithë mund themi të shiojnë pitet e Xhulit. Po, edhe janë shumë të shishme. S'kemi dyshen për atë edhe pa tjetër që janë shishme. Por edhe janë të gatuara, mund themi nga vajza të forta, nga gra të forta, dhe aty bën akoma dhe më të shishme. Kështu që besoj që të ruajmë atë traditën tonë, pitet tona, fliat tona, mund themi, dhe gatimet tona na bën edhe popull më unik. Dhe jo të mundohemi, mund themi, të kopjojmë si qiftelin, si qenin e sharrit. Ne kemi shumë gjëra të bukura si popull i lirë. Se nëse e këshyrum historinë tonë... Ne jemi arber i lirë. Arber i lirë, kështu që na do të mi vlerësu që to historinë tonë të lashtë dhe kemi gjuhën më të vjetër në Evropë. Ako ma bukur se na me folë gjuhën Shqipe. Ako ma bukur që mi respektu ata njerëz që kanë jep jetën që sot na me kon të lirë me ecë në Ferizaj dhe mos me pot asë një okupator që na thetë shuni ose nuk folë një Shqipë ose nuk i keni drejtat e juve. Ne kena drejtat e tona, jena Shqiptar, jena Albanians. Albanians, kështu që Albanians kanë si Haxhi kanë bizotruar, mund themi, në të gjitha sfera, si në muzikë, mund themi, si në sfera të ndryshme të artit, kështu që kjo edhe në adënën tonë të gjaku duket që kemi diçka të veçantë. Luftëraki, luftëraki. E vërtet. Atëherë shumë rëndësi mi cek që
vërtet na shqiptarët e Kosovës jena të bë buj, shqiptarët përgjithësi, mos ti ceke rajonet. Ne jemi duke bë buj, si në muzikë, si në sport, si në diturisë, apo nëse ka mundësi me cek, do të fakulteti juridik, apo gjithë fakulteti që kanë bërë tre më të mirat, në botë. Do të thotë më që kemi kaluar Harvardin, e plotë Yale-n, Oxford-in. Kështu që besoj që duhet të bazohemi dhe të fokusohemi te gjërat e mira, sepse gjërat e mira vin, mund themi, atë suksesin, edhe pozitivitetin, patjetër. Edhe është shumë rëndësishme me kuptoni gjë që na jena popull që jena me miliona, qindra vite, po na jena shtet i lirë, i pamvarur. Që si ka shumë, mas luftë e simi që 25 vjetë, por për 25 vjetë sa shumë kemi arritë. Kemi bënë ndryshime. Po imagino për 100 vjetë ku do jetë, 100 vjetë është shumë shkurt, kur e mendojsh për historinë e popullet, një shekull. Për të imagino ku vojza jonë, vojzat e tona, vojzat brezit arshëm, ku kanë me arritë, kur në sot, po ja zbardhim ose po ja bëjmë një rrugë, hapim rrugën për ato vajza, për ata çuna tri që e kanë me ardhë dhe kanë me na zbardhë fytyrën, e kanë me çu Kosovën përpara. Mu nuk më pritet. Kështu që a dalim edhe pak te Finlanda? Hajde dalim te Finlanda. Te luajmë te Finlanda. Te Finlanda. Te Finlanda. Sepse aty mund themi edhe i ke marr hapat e parë. 25 vite, 26 vite kam jetuar në Finland, para të mos shkruaj. Kështu që besoj që e ke edhe atë kulturën finlandeze. Shumë. A mund të na e dallosh edhe të na veçosh, a ka ngjashmëri me kulturën shqiptare apo janë krejt të ndryshme? Krejt të ndryshme. Krejt të ndryshme. Atëherë, hej zemrat e mia, bukuroshe si jeni? Atë është gjëja shumë e rëndësishme. Hajde bëna një foto shpejt. Hajde. Ku jam mamat? Hej. Faleminderit. A keni më bëtë forta si Gjuli kur rritni? Po. Hajde, të tjetër. Atëherë është shumë e rëndësishme me cek diçka. Finlanda njihet që është Skandinavia njihet që është një vend për drejtat e grave që është nishi për momentin në botë. Është vendi me rrodhash i 7 herë që është vendi më i lumtur në botë. Po. Që i ka drejt, do të ka shumë gjëra të mira në Finlandë. Po du mi cik shumë gjëra, po vish po du me thonë. Thjesia ime, që jam shumë e thjesht me njerëz dhe i du njerëz dhe jepi dashni shumë njerëz dhe vjen nga Finlanda. Sepse në Finland, unë kam pat fatin dhe shpesh e kam treguar në Big Brother, që unë kam pat shok tash të ndjerin Martti Ahtisaari, që është themelues i faktikisht shtetit ton të Kosovës kur u shpoll i lirë. Për hapat e parë, për hapat e parë, më thonë edhe në Dina pikat e kanë Ban Ki-moonit e të tjerë të tjerë, që ka pasur shumë punë Martti Ahtisaari. Dhe ai vike, unë isha duke punuar në supermarket, isha atëherë 22 vjeç, 23 vjeç. Vike mbrëmje kur unë punoj isha në supermarket, vike merr keni shkam të vogël dhe ul ka afër meje. Ai ka qenë një njeri shumë i madh, me një super kapacitet mençurie. Ka qenë fituesi Nobelit, çfarë do të thonë Nobel? Çmimi Nobel është do të thotë gjë më e lartë që mundesh me arrit në këtë tokë univers. E vërtetë. Edhe vike merr ke shkomi dhe u tregoj kë u mësoj këtë ke gjul. Te ke njerëzit e lartë, njerëzit që kanë kapacitet, njerëzit që janë të mençur, njerëzit që kanë po botën. Aty nuk do ketë interesant me ritmenën. Te ke çash më shumë një dorë dashni, respekt. Dhe me çdo njerëz që ulesh, dhe sytë tu janë bara me atë. Qoftë ai ulën ti ulesh, qoftë as ai gjys ti ulesh gjys. Qoftë as ti lart ulesh drejt ose rrin drejt. Të përshtatesh në çdo moment, çdo situatë me çdo njeri, pa marr parasysh niveli i atij personit ose është çfarë gjinia ose çfarë race ose nga është ai person, do të më ditë me respektu njerëz. Ça jo mund ka bë, ndoshta me kuptu që Finlanda un kalon shumë mbresa të mira. Shumë mbresa të mira. Un jam shumë faleminderues prindëve të mi që prindët e mi na kanë e kanë sakrifikuar rinin e vet, jetën e vet për na. Fëmija atyre me pat një edukim, një shkollim finlandez. Që nuk janë dorëzuar. Nuk janë dorëzuar, sot jam unë në Kosovë dhe nesër, pse jo mi hip politikës e di që kam marrë diçka nga Finlanda, diçka nga Anglia, diçka nga Kosova, edhe unë sot jam me formuar kjo që jam edhe muj mi ja për njës Kosovës shambuj ndryshëm. E vërtet. Dalim edhe tek ustimet. Pa. Ti ke udhëtuar 7 mrekullit e botës, kështu që a ka ndodhur të kesh koment që e teta i e te? Unë kam thënë shumë këtë, por faktikisht tashme si pas nëse të bënë Google Research, jenë dole edhe 2 mrekullit e ekstra. Është Petra edhe është në Meksik Maja.
e ato si ku më po akuma, kështu që kam shku mi pas këtë vjetrat i ke pa këtë vjetrat i kam pa të Taj Mahalin, China Wall, e kam po këton Romen, Kolosimujen, e kam po Parizin, e kam po Elsa Taunese, e kam po Peru, Machu Picchu, e kam po do të krejt, Taj Mahalin, Egyptin. Besoj që në listën tënde janë shtuar edhe këto dy për të vizituar. Si vjet e kam jetë edhe një atë shtete tre jam i vizitu, që janë Amerika Latines edhe Azia. Kështu që besoj që udhëtimet kanë në rritur si person. Pa, shumë. Sepse kur udhëton dhe prej kulturat të ndryshme, e shef ku jeti. E shef, e vërtet, edhe vrin dalimet dhe ngjashmëri që mund të ketë. Shumë. Dalim edhe tek puna, sepse e këtë sekur që Gjuli nuk mjaftohet me një pun, madje me energjin që ka, arrin të mbaj edhe 3-4 puna, kështu që besoj që të mjaftohesh vetëm me një pun është gabim, sepse njeriu mund të bëjë shumë më shumë. Por mendoj që duhet me kon kërkus. E vërtet. Njeriu është formuar këtë botë që të jetë kërkus. Qoftë kërkus në punë, qoftë kërkus në jetën personale, qoftë kërkus në familje. Unë përmbushëm me punë, unë jam një njëri, gjithmonë i thamë, unë një varësi e kam, se unë asë nuk pi alkohol, asë drogë, asë cigare, asë gjërat këshia nuk bëj, por një varësi e kam, që unë e kërkoj shumë për punës. Unë kam varësi për punës, do të të qoftë se unë e në punë, punë nuk e kërkoj vetën maksimale, atër mund duke se kam që u ditën hoqë. Qa i bjen kjo? I bjen që unë e kam një biznis, dy biznis, tre biznise dhe më duket që është nga pas mëngjesit deri në dytë natës unë mes të shkruaj e-maila, të kthy klientave përgjigje, oferta, pranime, nënshkrime e të tjerë, po kjo më bën mua të veçantë, mendoj se e du punën edhe kur e do një punë, nuk të duket që është punë, të duket që është lifestyle, jetë. Të punosh shumë, edhe mund themi të plotësosh ato gjërat në listën tënde, është forcë më vete. Është. Është forcë më vete. Mbrëmë një do t'ju shihni këtë letrën këtu, kur e shkruaj mbrëmë edhe bëj tikbox, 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 edhe kur e kam bërë. E kur e kam bërë të gjitha tikbox, më shëm shëlit librin tëm. Ah, sot po ska qenë një ditë shumë e suksesshme. Ti zgjohesh harët, e ke cekur, edhe mëngjeset i pret, mund themi, me lindjen e diellit. Çfarë ndjenje e bukur është të presësh, mund themi, dhe të zgjohesh me atë lindjen e diellit, sepse thuhet edhe në botën psikologjike që kur lind dielli dhe ti zgjohesh dhe zbardh ditën bashkë me të, mund themi është ndjenja më e bukur që njeriu mund të ketë. Unë kam dy momente më të mira të ditës që i veçoj. Është kur lind dielli, që unë jam në balkonin tim duke pirë kafe në mëngjesit, kur zbardh dita dhe tam faleminderit o Zot që edhe këtë ditë jam e shëndosh, jam mirë, edhe jam e shëndetshme me plot kuptimin e fjalës shëndetshme si individ dhe mbrëmje kur shkoj në shtëpi kur i bëj ato tikboksa që thash parzit, edhe tham o Zot faleminderit që edhe sot po ta mundsiu me punu, ndoshta një vogël një gjë kam bërë mirë për dikën, po mbi të gjitha kam bërë gjëra që unë i adhuroj, i du dhe jam me fat që i bëj ato që unë ëndroj ti bëj dhe ja ku jam sot duke i bërë ëndrrë realitet. Gjithashtu, e cekim që mund themi të punosh dhe të realizosh ëndrat, por gjithashtu të kesh edhe një agend... Po, zemë që tash. Agend mjaft të ngjeshur. Më falë, zemë. Keq pa me rak. Po, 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 qa, hajde. Hajde. A bëndë e lëvë ku? Hajde, zemër dhe me ty, hajde shpirë. Hajde, ku të kam zamër? A e mirë? A e lëtë? A të ka përqy Big Brother-i? A, kemë bërë të e forë si Gjulje. Hajde, zamër. Alim dherit. A Gjulje jetë e ashtë? Gjulje, Gjulje! Pa, zamër, a e shko? Se të në klasë jetë? Pasë. Pasë, në që kemë bërë kur rritësh? Kur rritësh e mjekë ose policia. Po të o zamërën, une ta duroj edhe të vlerësoj shumë për atë që ata edhe isha në bëhesh një doktorej shumë shumë e mirë. Hajde zamëra, tonë shpirt, kalim shqit mirë, tonë zamër, hajde. Mikrofone. Kjetër në, kjetër në që shto. Atër vazhdoj në intervjisën, në fali që to i kina shumë të këtë. E vërtet, kërkesat. Po bën, hajde zamër, hajde. Hajde njerë shumë. A bën, të rush, në këtë gafëm? Hajde shpirt. Që edhe shpa? Nalja që ti, na? A se bën, që kime në zhjetë? Qatë. Ja, këtë tri patë. Se bën. Falim diri shumë, zotri, ishte kratësi. Respekt. Po, në edhe vazhdojnë a mërë në vëzitin? Gjithashtu, ja vlenë të ceket që
Gjuli tashme ka agendë mjaft të ngjeshur, edhe gjithmonë e ka pasur, por ditëve të sotit është shtuar, mund themi, agenda. Kështu që si po e menaxhon kohën, mund themi me takime të shumta, me biznes, me trajnime që bën me fitness, me vajzat që duan të ushtrojnë dhe të kenë, mund themi, atë disiplinën trupore, si po e menaxhon Gjuli gjithë kohën e saj? Është shumë e rëndësishme kur e bën agendën tone, siç e thash. Unë kam gjithmonë listën për 5 vjet, 10 vjet, 1 vjet, 1 muaj, 1 ditë. Dhe unë kur e bëj gjithmonë në agjendën time për 1 ditë më herët, për nesërmes, unë gjithmonë e di se në sa ora kam e kon ku. Po kështu vosh një keqë se krit po vënohen tani po vënohen adhone. Po pra përsisht e menaxhoj shumë mirë, normal, diçka do të më lëng mungu. Edhe ajo është fatkeqësisht është jeta ime personale është që e lëng mungu për mi arrit këto punës edhe suksesit karierës profesionale. Kështu që kjo është pak e keqe, po mendoj që edhe këtë vit kështu shkon në vitin tjetër tani do e marr pak kohë dhe për veten. Do fokusohesh te gjërat e tua. Pak, pak më shumë se sa si vjet. Edhe besoj që mund themi rikthimi yt i akoma dhe më i fuqishëm, sepse që nga mosha 20 vjeçare ti ke bërë, mund themi, një shkëputje të vogël. Po, 20 vjeçë, po. E vërtet, kështu që kur je rikthyer, ka qenë një rikthim i fuqishëm. Këtë unë kam bërë strategji, i kam thënë vetes që nëse një ditë kthena unë Big Brotherin, se unë jam kanë ftuar me 3 vjet rresht për Big Brother, po Shqipëri nuk kam dashur me shku, edhe kam gjetë Kosovën, edhe kur kam marrë telefonat pe Alaudinit, ta Gjuli na kena nevoj, unë t'njof ty personalisht, po kena nevoj gros e ti, vojza se ti në Big Brother, edhe unë mendoj që ti i shekon një aset shumë i madhë për neve. Thash po, unë e di që jam aset, unë du të me këshyrë, me kalkulu që ka është aseti për mua, për jetën time, se unë e Big Brother në e kom pot trampolin, për diçka tjetër që se shpejti keni me ndryshu pse. Kështu që ja ku dalim tek strategjia, mund themi. Gjithë shka është jetë strategjinë. Pa tjetër, edhe planet, mund themi, e besoj shumë me, mund themi, me pozitivitetin tënd edhe me drejtsin që okej, do bën realitet. Bën, nuk ka gjithë që s'bën, ka për mundrën. Pa tjetër, kështu që Gjuli ishte knatësi, mund themi, të realizonim këtë intervist, ka të spontane, mund themi, se kemi përgatitur asë një skenar, e kemi lëmë bisedën sa më spontane të jetë e mundur, kështu që mund themi, a mund të na japësh një mesazh për të gjithë vajzat e reja, për të gjithë gratë, adoleshentë dhe adoleshentët që na ndjekin, si t'i kapin ëndrat dhe si të bëhen gratë të forta. Po, atë nuk është vetëm për gratë, për vajza, ky mesazh është për çdo njeri që e shikon edhe ndëgjon këtë intervist. Kjo intervist e ka emrin Kapë ëndrën, ose emision e ka emrin Kapë ëndrën, po shumë rëndësishme ti me kapë ëndrën tënde atë që ti je bo këtë botë për me kapë qatë ëndër. Mos ja kapë ëndrat e njerëzve tjerë që ka dojnë ata, ti mu bo, po ti që ka dojnë mu bo, bëj i tilë. Dhe më e menë se gjithë që ka fillon nga strategia jote, nga disiplina jote, kur ti e din që ka dojnë për jetës tone, nuk ka gjithë të nëllë. Kështë që punosh do ditë për atë që ti dojnë, sepse Gjulin e kim bropa. Ju dua. Gjuli ishte knatësi, edhe besoj që kjo intervist do mbetet, mund themi, me shumë mesazhe, por edhe pjesë e arkivës e emisionit Kapë ëndrën. Ishte knatësi. Ishte knatësi edhe për mua. Faleminderit shumë. Edhe vazhdoni të jeni kaq të mirë dhe kaq punëtore, se fundja vetëm njerëzit që janë punëtor arritin sukses. E vërtet. Askush tjetër. Kështu që kjo ishte të ratë që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Bashmiru pafshim në të hënat e ardhshme.